Rikthehemi në studio pas hapësirës publicitare, do të vijojmë t'ju njohim me materiale ndryshme pra sa i përket zhvillimeve më të fundit në gjykatën kushtetuese për emërimin e gjyqtarëve të rinj dhe mënyra se si po bëhen këto emërime, qoftë nga kuvendi, qoftë nga institucioni i presidencës dhe përplasja mes tyre. Lidhur me këtë çështje, ka folur për Fox News konstitucionalisti dhe juristi, avokati Dacin. Ngërçi që është krijuar me gjykatën kushtetuese, gjithashtu edhe një deklarat konferencë për shtypje presidentit të Republikës vetëm pak çaste më parë, ka bërë që të ketë disa pikpyetje në lidhje me ngritjen e pikërisht të kësaj gjykate, e cila prej kohësh tashmë është jashtë funksioni. Por për të folur në lidhje me gjithë paqartësitë, ndoshta deri diku edhe ligjore, un kam avokatin dhe konstitucionalistin Dacin, i cili do të na shpjegoj pak më në detaje në lidhje me gjithë situatën e cila është përballur presidenca, kuvendi, por edhe vetë gjykata kushtetuese në këtë ditë. Zoti Dacin, faleminderit që pranuat për të sqaruar pak a shumë opinionin publik në lidhje me gjithë këtë paqartësi që po ndodh me ngritjen e gjykatës kushtetuese. Ju falenderoj. Atëherë për të bërë një përmbledhje të situatës. Normalisht që kishim disa vende të lira të cilat i takonin President të Republikës dhe Kuvendit. Ndërkohë Kushtetuta e Republikës së Shqipërisë në nenin 179.2 dhe 12 po të këtij neni parashikon edhe radhën se si duhet plotësohen vendet e lira. Pra fillimisht do duhet që KED-ja ose Këshilli i Emërimeve në Drejtësi të hartoj lista të ndara për secilin prej vendeve të lira dhe për secilin prej institucioneve. Dhe këto lista ju dërgohen për secilin vend të lirë të institucioneve të emërtesës, që në rastin konkret ekzistojnë vetëm dy, që është presidenti dhe kuvendi, për shkak se institucioni tret i emërtesës, gjykata e lartë nuk është funksionale, pra nuk ekziston, e thënë thjesht. Çfarë filloi keq? Filloi keq në dy aspekte, në disa aspekte, në fakt, por për t'i marrë më radhë. KD-ja së pari i nisi listat njëkohësisht të gjitha institucioneve. Së dyti i nisi me një vend, jo për secilin vend vakant, por në një vend. Për disa vende vakante. Kjo ishte një shkelje tjetër. Bëri edhe një shkelje më përpashme që ishte dërgimi i propozimit të një emri, i cili nuk shë kaluar praktikisht shkallën e dytë të apelimit, nuk ka dhe proceset vetimi. Në këtë moment, presidenti, i cili nuk ka afat kushtetues për dekretimin ose jo të antarit, që i takon atij, u vu përpara faktit, pasi shkëmbeu edhe ka shkëmbyer disa shkresa me KED-n, u vu përpara faktit që afati i mbaronte, por duke qenë se neni 179 i kushtetutës nuk i lejonte që presidenti të bënte një zgjedhje të dytë pa bërë kuvendi zgjedhjen e tij të parë, për shkak se presidenti kishte bërë një zgjedhje më përpara zotit Muçiçi, i cili është në detyrë. Atëherë i dërgoi një letër dhe mori dhe një vendim administrativ ku tha unë e pezulloj procesin dhe i kërkoj kuvendit në mirëbesim të plot kushtetues që t'i thot, ju lutem bëni zgjedhjen tuaj sepse nëse ju nuk e bëni, unë nuk mund ta respektoj dot afatin pra prej 3 ditësh. Çfarë ndodhi këtu? Ndodhen dy probleme. Kuvendi në bashkëpunim mendoj me KED-n, qëllimisht e vonoi këtë procedurë me qëllim që presidenti i Republikës t'i kalonte afatin. E thën thjesht e bëri që presidenti i Republikës ta vinte para një fakti të kryer në pamundësi për të ushtruar kompetencën e tij kushtetuese për zgjedhjen sipas preferencës së tij, sepse nuk mund të imponohet. Pra lista është ajo, por midis listës presidenti zgjedh atë që të dëshiron, që mendon se është më i përshtatshëm. Dhe në këto kushte kuvendi bëri shkeljen tjetër të radhës. Në vend se të zgjidhte vetëm një, zgjodhi 2 një herazi. Dhe bëri edhe një shkelje tjetër ku përveç se bëri një zgjedhje të dytë, u shpreh edhe për atë të presidentit, duke futur e thënë thjesht në mënyrë figurative dorën te xhepi i presidentit për t'i vjedhur një antar, që i takon presidentit, e thënë thjesht. Në këto kushte presidenti pastaj dekretoi antarin që sipas tij ishte antari. Normalisht deri këtu situata duke e komplikuar, po jo sa ndodhi pastaj me atë gabimin e pakuptim krejtësisht profan që bëri kandidatja Arta Vopse, për cilën fakt kam patur respekt të jashtëzakonshëm, kam akoma, por me këtë veprim thjesht nuk di si duhet ta vlerësoj. Shkon dhe bën një betim, më thojza, se quhet betim, tek një noter publik. Tani, sigurisht që ky akt nuk është betim dhe nuk plotëson kriteret që përcakton në 199 i Kushtetutës. Por qëllimi
i bërjes së këtij akti notarial, që s'ka asnjë lloj vlere gjithsesi, si dhe dërgimi i këtij akti notarial në institucionet, si është kuvendi, kushtetuta etj. Kështu thuhet, nuk e di nëse i ka dërguar apo jo, kjo duhet ngelet për të parë. Nuk është çështje me rëndësi tek e fundit. Praktikisht tregoj që kjo në një farë mënyrë kërkonte të imponoj me faktin që unë jam zgjedhur. Sigurisht është në të drejtën e saj ta pretendoj çdo lloj drejte përfshi edhe këtë. Por një kandidati i cili ne si qytetar do t'i besonim të nesërmen mbrojtjen tonë dhe të kushtetutës, nuk i lejohet që me një veprim kaq profan të shkel kushtetutën. Dhe çfarë bëri? Fatkeqësisht, mendoj se zonja Vorpsi u përdor dhe pa e kuptuar që po përdoret, në fakt përdoruesit e dogjen përfundimisht. Sepse unë mendoj që moralisht, për arsye edhe të asaj që përfaqëson zonja në kuptimin profesional, ajo do zgjidhej, ndoshta jo me këtë radhë për shkak të problemet, por në vendin e lirë të parë që do të dilte, jam i sigurt që ose presidenti ose kuvendi kishin një detyrim moral ndaj kësaj që realisht ta votonin dhe të merrte detyrën normalisht. Por me këtë veprim që bëri, praktikisht që u përdor si një gur që ata pala interesuar donin për të futur procesin në qorsokak, u doq përfundimisht sepse humbi besimin. Sot çdo qytetar i Republikës së Shqipërisë mund thotë që ky njeri nuk është i përshtatshëm për gjykatë kushtetuese, sepse një njeri që e shkel pa filluar akoma, si mund të pretendojmë që ky njeri ka respekt për kushtetutën nëse kur të vihet antar. Pra, edhe nëse do tentoj të zgjidhet prap, për mua fatkeqësisht e ka humbur legjitimitetin, edhe pse ndaj një mendim krejtësisht pozitiv ndaj zonjës dhe një farë mënyrë nëse nuk do të ndodhë, thotë do isha i lumtur që ajo të ishte antare gjykatës kushtetuese, duke njohur sidomos edhe pjesën profesionale të saj. Sulmi ndaj gjyqtares tashmë Xhaferllari është një sulm krejt bajat. Dhe kur vjen sulmi nga nomenklatura dhe akuzon për nomenklaturë një person thjesht sepse na u thoka që bashkëtoka me dikë, fal po edhe në kohën e Xhaxhit Enver, patën filluar nga fundi që të mos i merrin shumë seriozisht. Por këto si duket si trashëgimtar të linjës së Partisë Punës, mendojnë akoma të jetën gjëra, domethënë të penalizosh dikë dhe duke injoruar faktin më të rëndësishëm që me gjitha atyre që ishin kandidat, ishte vetmja person që është gjyqtare, ka qenë gjyqtare. Dhe gjykata kushtetuese duhet të ketë patjetër edhe shkencëtar, edhe akademik, edhe njerëz që vinë jo nga gjyqtar. Po ama duhet të ketë sezon dhe gjyqtar, sepse gjyqtari është ai i cili ka përvojën e durë për të na garantuar ne më tepër se sa thjesht qenien antar. Kjo është pjesa e parë, akti i parë. Akti pastaj vazhdon me një situatë krejtësisht qesharake që jo qesharake, në fakt një situatë kriminale do e quaja unë, qasjen anti-institucionale dhe vetgjytësi institucionale që kuvendi po tenton për disa herësh, kuvendi, nuk është kuvendi, po një pjesë e deputetëve të mazhorancës, se kuvendi e ka humb kuptimin që në momentin kur s'ka opozitë brenda dhe ato që janë aty nuk janë opozitë, janë thjesht kukulla në dorën e mazhorancës. Jo të gjithë, kuptohet. Ka edhe njerëz, nuk duhet t'i fuzim, janë pak individ, të cilët dhe ata kur vjen puna për votë dorëzohen. Pra praktikisht ç'a ndodh? Po tentojnë prej muajsh që nëpërmjet kartonave të deputetëve të imponohen këtij vendi, qoftë duke goditur presidentin, qoftë duke imponuar për gjitha çështjet. Por harrojnë një gjë që me të vërtetë kuvendi është mbartësi i përfaqësuesit sovranit. Por pa kushtetuta ka përcaktuar kufi edhe për proprietarinë e kuvendit. Dhe baza e çdo gjëje është parimi ndarjes pushteteve. Nuk e lejon kushtetuta që kuvendi të bëjë si të doj qefi dhe që të sulmojë apo të mos njohë autoritetet të tjera që i ka caktuar kushtetuta, sepse këto janë bërë për të ruajtur ekuilibrat si nga pikpamja institucionale dhe ekuilibrat midis interesave të ndryshëm që përfaqëson vetë shteti jonë, se shteti jonë na përfaqëson gjithëve ne, pavarësisht se ne votojmë ca për këtë etj. Dhe çfarë bëri kuvendi? Kuvendi bëri një rezolut që nuk është e para, se kemi edhe tentativat njëjta për sa i përket zgjedhjeve, por kjo është akoma më e rëndë. Çfarë thot ky kuvend i mangët në të gjitha kuptimet për këtë? Ju kërkon institucioneve që të harrojnë kushtetutën, që të harrojnë rregullat kushtetuese,
që të injorojnë presidentin, që të injorojnë ligjin dhe të bëjnë sikur është tek dikujt atje te mazhoranca që t'u jap urdhër gjithë të tjerëve dhe t'i imponojnë shtetit ton dhe qytetarëve antar kushtetues të cilët nuk janë kushtetues në kuptimin e kushtetutës dhe të anashkalojnë atributin absolut që kushtetuta e njeh kryetarit të shtetit për të marrë edhe për të administruar betimin e antarëve. Kjo unë kam cilësuar, kjo gjë, pra ky veprim i kuvendit është akti i fundit, do thoja unë, i këtij kuvendi, shpresoj të mos ketë shumë kohë për me dhënë edhe akte të tjera, për shkatërrimin përfundimtar të shtetit të së drejtës në Shqipëri. Domethënë, qytetarët duhet ta kuptojnë që diktaturat nuk mund të presin të kenë formë të ndryshme nga ajo që ne po jetojmë sot. Diktaturat nuk kanë më fytyrën se s'bën të Mussolinit apo të Hitlerit. Jo, kanë forma moderne. Edhe kjo është një formë pa aq e shëmtuar sa këto dy raste që përmenda, madje janë diktatura akoma më të këqija sepse këta shfrytëzojnë lirinë për të goditur pikërisht lirinë dhe demokracinë. Dhe këta godasin jo vetëm lirinë dhe kushtetueshmërinë e momentit. Këta vrasin ëndrrën e shqiptarëve për të patur një shtet të së drejtës dhe për më tepër i shërben me qëllim apo në mënyrë të nënkuptuar gjithë planeve anti-shqiptare për të patur një Shqipëri sa më të dobët, të destabilizuar mundësisht, pse jo edhe pak luftë civile do u bëj shumë qefi, dhe për të patur një Shqipëri e cila nuk është në gjendje të bëjë asgjë, ose më saktë që të kemi shtet pa pasur shtet. Dhe kjo pa e kuptuar, pra një pjesë e bëjnë ndoshta me vetdije, kjo duhet të shikohet rast pas rasti, një pjesë e bëjnë sepse janë shumë të trash për ta kuptuar, ose një pjesë thjesht lejojnë me ndërgjegje të ndodhi. Dhe të gjitha këto janë veprime të cilat nuk dëmtojnë vetëm gjykatën kushtetuese në moment. Këto janë drejt për drejt të drejtuar kundër interesave të vendit tonë. Zoti Daci, ka patur një konferencë për shtyp të presidentit Meta, i cili ka lajmëruar që do të ketë ditën e hënë një kallëzim ndaj kreut të KED-s Ardian Vorani. Deri diku presidenti pretendon për shkelje të detyrës, por normalisht është bazuar presidenti në ngjarje dhe gjëra konkrete për të bërë këtë veprim deri diku, ndoshta të pandodhur edhe më përpara. Unë e dëgjova. Sigurisht të bëhet kallëzim nga kryetari i shtetit. Unë shpresoj që prokuroria ta marrë seriozisht, mjaftues. Kjo s'do të thotë që duhet patjetër të procedohet penalisht i kallëzuar, jo? Por në dallim nga kallëzimet e tjera, ky është kallëzimi më ekstrem që mund të marrë një prokurori. Nuk ma merr mend që në botë kjo ndodh, mund ndodh shumë rrallë. Në Shqipëri s'ka ndodhur ndonjëherë, me sa diun, deri më sot. Sigurisht që është në vlerësimin e presidentit të Republikës për të gjykuar nëse ka element apo jo. Do është një përgjegjësi që lidhet edhe me detyrimin për të mos bërë kallëzim trem, që është detyrim ligjor. Normalisht rëndësia e çështjes për shkak të atij që bën kallëzimin, të atij që është i kallëzuar, por edhe për shkak të objektit që ka ky hetim, do të detyronte normalisht prokurorin që ta merrte seriozisht, kishte një hetim i cili në një farë mënyrë do duhet përfundohet deri diku nga prokuroria e re, apo të shohim se si do zgjidhet situata e Spakut, nëse do jetë apo s'do jetë andej, se normalisht mund mos i takojë, por çdo prokuror që duhet ta marrë këtë rast, do duhet të tregojë kujdes maksimal, si për ta marrë seriozisht kallëzimin, ashtu edhe për të respektuar maksimalisht edhe pozitën e të kallëzuarit, sepse nuk po flasim për një të kallëzuar thjesht, nuk është qytetar i thjesht, është antar i gjykatës së lartë në detyrë, edhe pse me mandat përfunduar, dhe antar edhe kryetari i KED-s. Pra në këtë pikpamje, kjo situatë tregon se sa në ekstrem kemi vajtur ne dhe se sa të interesuar ka midis mazhorancës që situata të bëhet edhe më keq. Dhe në një farë mënyrë kjo i shkon për shtat midis të tjerë mendoj edhe agjendës shpopullimit të Shqipërisë që kuptohet nuk i shërben asnjë çështje tjetër përveç se çështjeve dhe çarqeve anti-shqiptare. Për të rikthyer edhe një herë gjykatës kushtetuese, tashmë edhe përgjatë ditës së dieshme janë mbetuar antarët më të reja dhe kemi të bëjmë me 5 emra së bashku me Vitore Tushën. Ka kaq shumë çështje të cilat kanë ngelur pezull për vendim, duke filluar edhe nga vetë 30 qershoria apo vendime të tjera të cilat po presin kushtetuesen për t'u dhënë. Kur do të jetë gati kushtetuesja dhe sa antar do të jenë në gjendje për të marrë vendime? Kemi 5 për momentin. Atëherë, gjykata kushtetuese ka çështje, por nuk ka aq shumë sa të mbytet pa filluar. Nëse ne do kishim një gjykatë që do fillonte punën, kuptohet, do duhet punoj pak me ritme jo të zakonshme, të japim pak gaz se kemi nevojë.
mendoj që do ta rikuperonte shumë shpejt situatën. Fatmirësisht nuk ka patur shumë kërkesa. Edhe sigurisht do duhet bëj një përzgjedhje me dy sa atyre kërkesave, një lloj prioriteti që duhet të ketë për shkak të rëndësisë së çështjeve. Gjithsesi gjykata kërkon minimumi 6 anëtar për të zhvilluar mbledhjet. Pra për momentin nuk jemi larg këtij momenti. Nga ana tjetër, gjykoj që për arsye të ndarjes votave, se nuk do të quhet gjykatë, një gjykatë që voton gjithmonë gjithë një lloj, s'është më gjykatë. Do të duhet që të kishim të paktën një 7 anëtar me qëllim që të kishim mundësi që të shpërndaheshin votat, por përsëri të kishim shumicën e kërkuar për të marrë vendim. Gjykoj që nëse ne do përfundojmë vetëm me 6 anëtar, do kemi plot raste kur do ndajmë votat në atë formë sa nuk do të mund të kemi vendimmarrje. Edhe ka edhe raste kundër Shqipërisë në Strasburg që vërteton pikërisht këtë moment pa aftësinë, pa mundësinë procedurale për të marrë vendime. Kjo është një anë. Megjithatë, edhe kjo nuk është e sigurt për momentin, se nëse zoti mund që do shkarkohet, atëherë do kemi një vend të lirë nga fillimi dhe do duhet marrë shumë muaj derisa të vim në këtë pikë, sidomos me ndërlikimin e situatës, me kallëzimin dhe me një procedim të mundshëm që nuk mund ta mendoj as ta paragjykoj. Atëherë detyrimisht situata do futet në problematik. Por më tepër që di pjesë e KED-s nuk kanë bërë vetting, nuk kanë kaluar vetting. Çka do thotë mund të kemi lëvizje brenda KED-s që mund të çojnë edhe në mos funksionimin e vetë KED-s. Dhe kjo pastaj do bllokonte përfundimisht edhe gjykatën kushtetuese. Për të gjitha këto arsye, të gjitha ata që kanë iluzione që gjykata kushtetuese do punojë bukur dhe do zgjidh gjithë hallat shumë shpejt, e kanë gabim dhe duhet të bindemi që gjykata kushtetuese do jetë 100% ajo që ne duam, vetëm me ngritjen e gjykatës lartë. Vetëm atëherë do zhbllokohet përfundimisht situata dhe atëherë ne mund të besojmë në një përbërje e cila do të jetë me të vërtetë përbërje siç do duhet të ishte. Çfarë ndodh radhëve, sepse do vinë nga gjyqtarët ata 3. Çfarë ndodh në rastin kur gjykata e lartë nuk është jashtë funksionit dhe duhet të propozonte 3 emra për gjykatën kushtetuese? Si zgjidhet? Ligjer kushtetueshmërisht sot vetëm 2 do duhet të ishin zgjidhur. Një nga presidenti dhe një nga kuvendit dhe këtu do ndalonte gjithçka. Kushtetuta nuk e lejon më tej. Kuvendi zgjodhi 2. Pra praktikisht pa u bë gjykata e lartë ne do të kishim vetëm 2 dhe Vitoria Tushe zonja që është akoma atje 3. Pra 3 do ishte skenari më ideal. Unë mendoj se neni 179 nuk lejon të vazhdosh ndryshe. Nuk lejon. Tu është shkelur. Dhe shkelja e kushtetutës nuk justifikohet në asnjë rrethana. Atëherë zgjidhja normale për një shtet normal, jo anormal që jemi ne, do duhet që me një vullnet politik siç duhet të shëndosh, të ndryshojë kushtetuta për shkak të problematikës, mos të respektojë radha, por secili organ zgjedhet nga 3. Pra pa ndryshuar asgjë tjetër në përmbajtje në prerogativa të tjera, thjesht për të hequr radhën, pra jo një, por një ti, një ky, 2 ti, 2, pra lirë, duke lënë të lirë, duke plotësuar vakancë. Kjo do zhbllokonte që të paktën 6 anëtarë që u takojnë këtyre dhe Vitore Tusha 7, atëherë do kishim gjykatë me të vërtetë mjaftueshëm funksionale. Dhe Vitoria do nga ngelet e fundit, edhe pse në fakt nga vendet bosh i takon një nga institucionet se ajo nuk ka, mos gaboj, nuk ka si gjyqtar, nëse nuk gaboj, pra nuk i takon si rregull, se dhe këtu është një problematik tjetër se ku do numërohet. Por mendoj që duke qenë me bon sens dhe me dëshirën për të patur gjykatë kushtetuese, mund të thuhet që pavarësisht se nga ka ardhur, kjo duhet largohet kur temërohet i fundit. Edhe nuk besoj se ka shkelje kushtetuese në këtë moment dhe nuk duhet kusht të grej zërin për një gjë të tillë. Pra zonja Tusha të rrit deri në fund, as më pak që është më me përvojë që i do i hynte në punë shumë gjykatës që të rrinte mundësisht deri në fund. Por rrjedhoj, kjo do ishte zgjidhja e dur, pra ndryshimi kushtetues. Nga ana tjetër duhet ta kuptojmë që ndryshimi kushtetues me këtë strukturë politike të kuvendit dhe me këto ekuilibra tërësisht humbur politik dhe me këtë krizë të gjithanshme nuk e lejon gjë të tillë. Çka do të thotë që me të vërtetë e vetmja mënyrë që unë e shoh për të zgjidhur gjithë situatën është vetëm zgjedhjet e menjëhershme urgjente. Në fakt, sikur e ka parashikuar presidenti sot, të rivendos të gjithë ekuilibrat dhe duke rivendosur të gjithë ekuilibrat e rinj besoj mund të ofrojnë një zgjidhje. S'është të thonë mund të kemi përsëri zgjatje të krizës. Por unë gjykoj që kur ka ekuilibra të shëndosh dhe kur ka politikanë që mendojnë për vendin, jo për karrikën e vet apo për partinë e vet, zgjidhjet gjenden. Asnjë ligj edhe normë kushtetuese nuk do prodhonte problem nëse ata që e zbatonin do ta shikonin me pozitivitet dhe me dëshirën për të bërë
një gjë të mirë për vendin. Por fatkeqësisht këtu interesat partijak dhe personal vijnë gjithmonë përpara të vendit dhe kjo është fatkeqësia që na përndjek ne prej 3 dekadash. E kuptoj. Presidenti Meta do të kishte element të duhur ligjor për ta shpërndar parlamentin ashtu siç edhe gjatë ditës së sotme e ka hedhur në fakt si ide. Do të arrinte ta argumentonte në mënyrë të plot shpërndarjen e mundshme të tij? Atëherë, për sa i përket shpërndarjes së kuvendit, sigurisht që kuvendi shpërndahet me dekret president. Kushtetuta nuk e thot shprehjesisht se cilat janë kushtet për të shpërndarë kuvendi. Normalisht kuvendi shpërndahet gjithmonë në raste të jashtëzakonshme. Dhe një rast i jashtëzakonshëm është një rast tepër i rëndë që në një farë mënyrë nuk lejon më vazhdimin. Normalisht asnjë kushtetutë në botë nuk mund të listojë kush janë rastet e rënda. Por nëse ne jemi përpara një situate ku përfundimisht çdo lloj mundësie për ushtrimin dhe për vazhdimsinë e shtetit të së drejtës nuk është më në vendin e duhur, atëherë mendoj që justifikohet për të bërë një lëvizje të tillë. Pra, kuvendi në një farë mënyre duhet të shpërndahet nga presidenti dhe presidentit i lindet drejta ta bëjë një gjë të tillë në momentin kur kuvendi devijon nga funksioni kushtetues i tij dhe lejon apo merr pjesë në një atentat kushtetues ndaj kushtetutës vendit. Në këtë rast sigurisht jemi përpara një situate të jashtëzakonshme e cila përfundimisht do të legitimonte shpërndarjen e tij. Normalisht ky rast është rast shumë i rrallë, shumë ekstrem dhe kjo e shpjegon dhe hezitimin e presidentit për të ndërmarrë një akt të tillë, sepse do duhet që të kemi kushte akoma më ekstreme se sa ato që kemi. Nëse kuvendi do vazhdoj të eci në rrugën që nisi sot me këtë projekt rezolutën, duke e thelluar qëndrimin e tij haptazi antikushtetues sikurse bëri sot. Atëherë pastaj mund të jemi shumë afër me të vërtet një arsye shumë të fortë që këtij kuvendi të ndërpritet mandati. Dhe mos harrojmë që mandati në këtë vend ndërpritet jo vetëm nga presidenti, ndërpritet edhe nga populli. Tek e fundit, ata janë në emrin ton atje. Por nëse ata harrojnë se për në emër të kujt janë dhe fillojnë u shërbejnë gjithçka tjetër përveç se nesh, atëherë ne kemi të drejtën e mosbindjes civile, që është një drejtë elementare, kanë dhe kushtetutat botës që e përcaktojnë mandjesin të drejtë. Edhe në deklaratën universale e drejtave të njerëzit në draftin e parë ka qenë, por u hoq nga shtetet në atë kohë për shkak se ishin gjithë diktatoriale dhe s'donin që të kishin një arsye. Por ama ne të gjithë si qytetarë, për shembull në kushtetutën e Estonisë thuhet që jo vetëm që është një drejtë, por është detyrë e çdo shtetasi të Estonisë të mbroj rendin kushtetues dhe të përdorë edhe forcën nëse kupton që ky rend kushtetues nuk mund të rivendoset më. Sigurisht kjo nuk është thirrje për të ndërmarrë veprime të tilla, sepse ne shoqëri kemi akoma mekanizma ligjor që të funksionojnë dhe nuk besoj se do shkojë. Por dua të them që kuvendi duhet i therras mendjes dhe të kuptojë që gjithçka ka kufi dhe nëse veprimet antikushtetuese marrin forma ekstreme, pastaj sigurisht unë dhe çdo qytetar do duhet të vendos për fatin e tij. Dhe kjo pastaj sigurisht duhet përkthehet në veprime paqësorë, diskutohet. Ne nuk jemi në shekullin e 18 që ne të marrim sopatë dhe të turrëme. Ka mënyra plot imponimi të vullnetit popullit nëpërmjet protestave, nëpërmjet qoftë edhe referendumeve me radhë. Dhe sigurisht pastaj mund të shkojë situata një pikë ku vendi të hik vetë sepse e kupton që përfundimisht ka humbur mbështetjen dhe legitimitetin. Ndoshta edhe për ta përmbyllur, me që jemi edhe tek pragu që do të ngrihet spaku dhe do të kemi edhe një prokuror të ri të përgjithshëm. Vetëm pak ditë më parë KLP-ja ka bërë renditjen përfundimtare të 3 emrave. Dy ngjarje e mira të ndodhura këtë javë dhe jam i lumtur që këto 2 ngjarje po ndodhin. Domethënë, megjithatë edhe pse ka patur vonesë në këtë rrëmuj të madhe, zgjedhja e prokurorit të ri sipas rregullave që përcakton kushtetuta është lajm i mirë. Shpresoj të zgjidhet personi më i denjë për atë vend, nuk dua të shprehem për asnjërin se nuk kam arsye, edhe pse mund të kem arsye për të qenë kundër dikujt apo pro dikujt. Po do e zgjedh vetë ligjvendësi dhe nuk kam se përzihem. Ndërsa po ashtu lajmi më i mirë është ngritja e spakut që unë shpresoj që KLP ta mbaj fjalën dhe mendoj që do e mbaj fjalën a me dëshirë apo me imponim të faktorit ndërkombëtar, por besoj do e mbaj fjalën. Unë mendoj që ngritja e spakut si një frymë e re nuk është çështje emrash dhe çështje strukturash të reja. Mendoj që do krijoj kushtet e nevojshme që kushdo që
ushtron autoritet publik në Shqipëri, ta mendoj 2 herë përpara se ta abuzoj, siç është bërë 30 vitet e fundit. Dhe mendoj që fal edhe për shkrahjes së Shtetit Bashkuar të Amerikës, ne nëpërmjet këtij mekanizmi mendoj që do të mund të sigurojmë rend kushtetues dhe shtetës së drejtës. Me të vërtetë është lajm shumë i mirë dhe unë shpresoj të realizohet për te atyre budalliqeve jo 10, jo 8. Mendoj se zgjidhja është e pranueshme, është zgjidhje ligjore dhe madje e kam konsideruar një artific të pamund që në fillim të numrin 10. S'ka lidhje, mund të kemi edhe shumë më pak ose shumë më tepër. Pra, ishte një artific jo e duhur që u fut. Kështu që ne jemi, ky është lajm i mirë dhe me të vërtetë do t'i mësojmë këtë si fakt dhe shpresoj që sinqerisht prokurorët që kanë marrë besimin apo do marrin besimin përfundimtar, realisht ta kuptojnë rëndësinë që kanë ata dhe mundësinë që kanë ata, sepse sinqerisht ta njerëz kanë mundësinë e arë që askush tjetër nuk do ta ketë në të vend, pavarësisht funksioneve, as gjykata kushtetuese, për të filluar të bëjnë ndryshimin e Shqipërisë. Dhe ky është fati që këta njerëz do mbikëqyren, do trajnohen nga miqtë tanë ndërkombëtar, posaçërisht Shteti Bashkuar i Amerikës, dhe gjykoj që ata vetë duhet të kuptojnë që me të vërtetë edhe pse po rrezikojnë, edhe pse do jenë do kenë kufizime, mendoj që do i bëjnë një shërbim të jashtëzakonshëm vendit nëse ata realisht do ngrihen në nivelin që kërkon kjo detyrë. Zotësi, faleminderit. Faleminderit juve.